Kështu që edhe sot presim pak a shumë të njëjtin skenar, nuk e di Dal nëse ka pasur ndonjë bisedë, ndonjë tratativë jashtë kamerave të mediave, ndonjë shkartisje të kartave atje për të formuar një koalicion me pakicat apo me ndonjë nga forcat opozitare, apo situata mbetet stoike, le ta themi, në këtë drejtim. Deri më tani nuk ka ndonjë marrëveshje. Lëvizja Vetëvendosje nuk është treguar e gatshme të ndryshojë emrin e kandidates për kryetare të Kuvendit, pra kërkon këmbgul tek Albulena Haxhiu, ndërsa edhe partitë e mëdha PDK, LDK dhe AAK nuk duan të votojnë, pasi e konsiderojnë zonjën Haxhiu siç e kanë quajtur ata një simbol të dështimit të qeverisë së Albin Kurtit në mandatin e qeverisë që është mbyllur. Aleanca e Ramush Haradinajt ka dhënë shenja se mund të votojë nëse do të ketë një propozim tjetër, mirëpo Lëvizja Vetëvendosje thotë se nuk mund t'i përcaktojnë partitë e tjera propozimet e tyre për kandidat për kryetar të Kuvendit për një post kaq të rëndësishëm. Mbetet për t'u parë, por të gjitha shenjat nuk duken të mira dhe mund të ketë, le të themi, një përsëritje të katër seancave që tashmë kanë kaluar pa ndonjë zgjidhje. Pra Meqë duket që ky është edhe momenti më kulminant, natyrisht kemi parë edhe nga Vetëvendosja Ideal që po jepet një alternativë, nuk e di sa zë ka dhe sa mbështetje ka, ndoshta edhe për zgjedhje të tjera, për të zgjidhur këtë ngërç që ka kapur politikën kosovare. Lëvizja Vetëvendosje në të vërtetë kërkon që të votohet kryetari i saj në mënyrë që votat e saj, pra 57 vota që tashmë ka, do t'i japë partive të tjera për të zgjedhur nënkryetarët e Kuvendit, pasi nënkryetarët e Kuvendit janë duhet të zgjedhin të gjitha partitë që kanë grupe parlamentare, gjithashtu do të ketë nënkryetarë edhe nga minoritetet. Praktika mbi dy dekada e Kuvendit për nënkryetarët duke qenë një votim formal është gjithmonë votuar në pako, pra nuk është se ka pasur nevojë të ketë vota, sidomos nga partitë që nuk e kanë pasur shumicën, ata janë votuar gjithmonë, por për partitë kjo është e papranueshme, pasi nënkryetarët përfaqësojnë interesin e partisë në, në parlament, ndërsa kryetari i Kuvendit është një pozicion tjetër, për më tepër që Albulena Haxhiu nuk e konsiderojnë si një kandidate konsensuale për arsyet që unë përmenda. Po ashtu ka filluar të artikulohet, mund të themi edhe çështja e zgjedhjeve të jashtëzakonshme, tashmë në sytë e analistëve kjo mund të jetë edhe si një lloj shantazhi për partitë më të vogla, të cilët rrezikojnë ndoshta që në zgjedhje të mundshme të mos e kalojnë pragun, mirëpo kjo ide e Lëvizjes Vetëvendosje, le të themi, është në një farë forme është pajtuar nga Partia Demokratike, e cila ka thënë se është gati nëse duan të shkojmë sërish në zgjedhje të jashtëzakonshme, por duhet të kujtojmë se pa konstituimin e Kuvendit nuk mund të ketë as zgjedhje, pasi duhet fillimisht të konstituohet Kuvendi dhe më pas edhe të shpërndahet menjëherë nëse duhet të kemi zgjedhje të jashtëzakonshme, por që të gjithë urojnë që të shmangen. Shohim, shohim atëherë nëse të ketë një po, të papritur sot. Dhe jo vetëm ajo Ideal, po edhe ai, le të themi, pakti midis Limajt, pra Nismës edhe Lëvizjes Vetëvendosje, po respektohet, pra ka ndonjë lëkundje nga zoti Limaj, edhe ai u përfol në fillim që mund të ishte kryetari i Kuvendit, i zgjedhuri. Po, zotri Limaj, Nisma, që ka tre deputetë, ka kërkuar, një nga kërkesat e tyre ka qenë kreu i Kuvendit, pra ky post, të cilin Lëvizja Vetëvendosje duket se po heziton ta përfshijë në marrëveshje të mundshme koalicioni, duke qenë se zotri Limaj ka vetëm tre deputetë. Megjithatë, ai është treguar shumë i afërt të themi me qëndrimet e Lëvizjes Vetëvendosje, sidomos në pikat e, e para të kësaj seance, të cilat u bllokuan në ditët e para, por që kaluan e që kishin të bëjnë me verifikimin e mandateve, por nuk ka ende një marrëveshje konkrete, pasi duket se edhe vetë brenda Lëvizjes Vetëvendosje ka pakënaqësi nëse duhet të jepet ose jo Limajt ky post, pasi pikërisht për shkak të votave, pra vetëm tre deputetëve, Por duket që zoti Limaj është i gatshëm, por në këtë edhe me tre votat e Nismas, praktikisht Lëvizja Vetëvendosje duket se ka pasi deputetja boshnjake Dute Balje, që mund të ishte vendimtare për votën e 61, ka konfirmuar se nuk do të bashkëpunojë me Albin Kurtin. Pra jemi në një situatë kur Lëvizja Vetëvendosje mund të ketë 60 vota, ndërsa të gjitha partitë 60 vota në parlamentin prej 120 ulësesh, që do të thotë se rrezikojmë. Ndoshta edhe përpjekja për të ndërtuar një qeveri pas konstituimit të kuvendit të mund të mos jetë as e opozitës për shkak të votave. Ka ndonjë qëndrim të presidentes Osmani ideal ndërkohë? Presidentja Osmani thjesht në ditët e para i ka kërkuar institucioneve, të gjithë subjekteve politike që të punojnë në drejtim të funksionalizimit të institucioneve, pasi le të themi roli i saj është i kufizuar dhe nuk ka çfarë të bëjë më shumë përpos se të bëjë thirrje, duke u thirrur në disa aktgjykime të gjykatës kushtetueseve nga rastet e paraprake, ku kushtetuta do të thotë i bën thirrje subjekteve drejt funksionalizimit të punojnë, të gjejnë zgjidhje dhe të funksionalizojnë institucionet e Kosovës. Do të thotë roli i presidentes në këtë pikë është vetëm një thirrje për të gjitha subjektet politike, të cilën tashmë ajo e ka bërë disa herë. Qartë, qartë. Shumë faleminderit Ideal për raportimin drejtpërdrejt nga Prishtina. Shohim, po, mbetemi në pritje në fakt, nëse do të prodhojë diçka seanca e sotme në Kuvendin e Kosovës.